jen e madhe të rinjve. Unë isha aty ku jeni ju sot, plot dëshira, plot ëndra, për të ardhmen e vendit tim. Por me besimin e plot, me besimin tek Lëvizja Socialiste për Integrim. Në moshën 17 vjeçare, mu dha mundësia të garoja për kreun e Lëvizjes Rinore për Integrim. Me parimin një antar, një vot. Dhe pasi u zgjodha së bashku me 33-at e Lëvizjes Rinore për Integrim, filluan të punonim për të krijuar një forum që do të bënte që zëri i rinisë shqiptare të dëgjohej. Pasi ne i dinim shumë mirë shqetësimet e trimve dhe jepim zgjidhje për to. Në vitin 2007, në zgjedhjet lokale, LSI e mbajti fjalën dhe unë së bashku me 33-a të gjithë Shqipërisë u bëm pjesë e listës për Këshillin Bashkiak të gjithë Shqipërisë. Pasi ajo beson tek aftësitë tona drejtuese, tek energjia dhe dëshira jonë për të çuar përpara Shqipërinë. Unë jam njësoj si ju dhe jam një nga shumë shembuj të Lëvizjes Rinore për Integrim, që është mbështetur, që është përkrahur për të bërë pjesë e vendimarrjes. Ku pa dyshim, dia për kushtimi, dëshira, puna në grup, solidariteti janë kritere të panegocjueshme të Lëvizjes Socialiste për Integrim. LSI-ja është zëri, është forca.
e të ardhmes të garantuar të rinisë shqiptare për më shumë shërbim dhe punësim për gjithë rinë e Shqipërisë. Atëherë, jam shumë emocionuar, jeni fantastikë sot.